Posta e Kosovës po vazhdon të përballet me probleme financiare tash e disa kohë. Këtë mërkur janë publikuar pasyrat financiare për vitin 2020 të kësaj ndërmarje. Ushtruesja e detyrës së kryeshefës ekzekutive të Postës së Kosovës, Fakete Kadiu, tha se pasyrat financiare për vitin 2020 flasin për një operim me minus 14% apo 2 milion euro me më pak të hyra. Ramje në të hyra. Diko janë afërsisht rreth 2 milion euro, se prej 19 milionve 800 është realizuar 9 milione 700, tani nuk i mora figurat e sakta, nëse ju interesojnë, mund t'ju përcjeli. Posta e Kosovës duket se po përballet edhe me një sfidë tjetër, e që është alokimi pagave për punëtorët. Sipas Kadiut, 80% e të hyrave shkojnë për këtë kategori. Ne ballafaqohemi shumë me alokimin e pagave për punëtorë, se jeni të informuar që në kategorinë e pagave kemi diku rreth 80% të hyrave. Pra, kemi probleme edhe me pagesat operatorve ekonomik të cilët na furnizojnë me materialet të domosdoshme të operimit. Posta e Kosovës në mënyrë të vazhdueshme ka pasur probleme me pagesat e punëtorve.